al Gărții Iază. Mesajant. Că pune o conferință, pune în lere sau și veșnie. Veșnire Iemia, dar chiar deși nu vă știa pe Iemia, o să zi lere. Să zi ții cana, că mi dași în voi mi peste în rei. Mi-e o dicuși du-o tămarne în baia, cu părfare care de tabori. Ale unul mai se un gunoa, pentru că lere pa, gunoa ci ișută de sa pica sigur, și te bagi în lede, dar nu știi că în lede chiar când nu este informul. Și mă în pies, nu știi că miezi și mult voi, mult mare ni pregeți per kit fest. Nu poți spune și nu din gita de ani, sigur, ori bine, cuși mult mare ni pregeți. Dar nu ești cu la pisa evna, că de mintea ta e bine, șumița, Apo pace președinte. Ele. Unde cu noi programe cu noi mă disa pica. Ale mendai de cum că inițiativa că e ea în vei. Vedi se sama here de doba și mă mir se vedi se vedi se njerëzit ndoshta dikush ka dasë në sendë, dhe se njeri nuk rejë, ndoshta dasë në komunë dhe dikush të arre dishka, dhe bo një feste mirë, si të mendojmë se o feste mirë, atëherë të na unë të talor dasë me një ditë qepë, ose të organizohet muzika, të organizohet në disa qana, e në ka në të duhet sa ma herë në aminë, kënë plan që unë dikush ka fundi shkurt për të abitë, Mi pare unii patru pune, dar știu, posibil și tine ca, o, nu știu, așa, o, o, un tașă de pares, nu că, nu că ta voi urcă cu lede, se haide și un finale, le-a mea un microfon. Un reconte programe, tu bine, bine, ti s-ai șpendai, pentru că i-a dui tine, ti șpendai, nu știu, și mi se iau nevet njohu, nu e programe, Că în Facebook, din cuvântul să se dic, o să-l citite. Că o mlede, o caracterică o mlede de unite, si ții folii, nici că nu poți bui de veci cu unii folii, așa ni s-a atură de bucur. Si ții din mamă mulțiști, folii, nici că mire, cheșe, pe la mire, dacă nu e mea, tot ok, în regulă, din mamă precisină, voi mi-i punct mire, për festën tonë, manifestimit tonë që kemi ndërnatë në rejtë. Si ta që në drogë fara, këtë festë ose këtë dëshirë e kemi pasur gjithë, e kemi pasur gjithë që gjithë, ta bojmë edhe na një festë si festën si tazme në Galishinë. Unë të ndodhëm si tazme në Galishinë, të që ta bojmë si tazme në Galishinë. Si tazme në Galishinë, unë jo është përbajtë edhe nga shtetje, ta që rejtë ka morë që kohët. Po, është një fest si nuk e kopian në tazën e legalishniku, pa më është një fest si një plëtsan dëshira tonë, qefin tonë, se na si cili ka na, sinomas na si jemi në vërbet, sinomas na si jemi në vërbet, da përbim këtu pa ma shkutu njëre në Pa ma shkutu njëre në rejtë, nuk e lëvë. Pa da të sion këtu, si cili ngrijet e të dashkojmë në Tanushën, në Rinizë, në Zhurë, shkojmë knaqër nga të dvete. Rinija ndoshtë e nuk e bini parë, po si dhe që ti e nga si e kemi një kosë që e kemi kartu, dhe që e dhe e dim që në qo është të veni, me gjitha që s'ka, që e kartë veç heroine ka, veç mërganje thyta, shkatruta, ferra, edhe nuk shirë nëse nishë. Mirë po, Mund bëhet diçka dhe kja si në dhe unë kja nuk bëhet asë në disë të rjenin e Ismailin, mendaj se është për kulturën tonë, që në ngellin diçka më ka pasa në kam për rekalin, po e vojnë një manifestim. Se kështu manifestim e vojnë edhe shumë dhe në qera. Unë njohi në shumë ka disa kapetolla që e vojnë një fest korënë, e vojnë korënë, edhe më lidhën një zinë, lidhën e vojnë një qirë. Dhe që kjoj programi që të bëhet në kuk të ka, shumë pika ka, po kulminacionin e kësaj da kite festa në rinjës.
e festa më të majzoshme, shkaku se këtu duhet organizim më i madhë. Duhet para, duhet organizim, duhet përgjësit më madhe, na për shumë nësë jemi këtu, që timi të akord, ok, në mrengu dhe festa, në marë një përgjësit, unë një, ti një, a një, edhe në lidhe, djeri në gusht me ndaj që në dhitën e gushti të bëjmë festë. Këtë është i ata rrimë që rrimë, dhe nuk e dishka qëtë. Zonë e programi, unë e këndonën edhe titullin, qëtu t'i apin në frynë dhe t'a rinjani në vetën. Edhe na pa që këmë shutën t'i kundë fest, pa fest për regalit, lartë fest edhe lartë politikës. Ma jenë njerët t'i në mërë qofshin në BDI, qofshin në BDSH, në datër, po kjo bëhet për regalit. Ska lidhe kush ka bërështë. Mundë si shtimi gjithë regalit bashkë. Edhe qka është dëshira jeme, edhe mendoj se edhe dëshira gjithë është, mundë si shtirë edhe shumë ortodoks tretës. Ata kanë qonë në katëndarë tonit, edhe shumë isa për aty në ndijenë, se jemi zbashku, jemi katëndarë, edhe dëshira e marë e kërësion është mund të ashtërë dikoj që se ke patur të të vjetë. Unë e koma dëshirë, do është ta me sigurin si cili ka të kime dëshirë, pa dikush e shprehen, e thot, dikush nuk e thot e mba në dërvete. E mira së mirës për kulturë, për punuat për një popu, për punuat për dhe duhet i shtë gjatë që ka kje të atruesh, të atruesh, veç ashtu mund të bashkojsh një kulturë që nesër dine të hanë, boj rekali, isa, na e domi, na i kemi që e gjitha, po nuk i domi, mirë gjithon që i domi. Tu, unë shkrujta, në treshin e gushit e shkrujta, ditë e dio në nukët, e shkrujta që bojmë një marsh, bojmë në gjeshtë tonë. Si një atë është e shkrujta unë këtu në Tanushën, një 6 sahatë u në 8, sa da në lidhe në 10, 20, 30, 5, 10, 100 të matë tepër. Motë të qera, për shumë që të mbarë, si bëhet, që të vjetë bëhet kja, dhe naturisht duhet perfekcionohet, atër të mbarë, dhe shumë dhe në gjeshe qera, në shkojmë gjeshe dhe zhurgjës, dhe të bëjmë si pukër dhe të njësim dhe shkojmë 5-6 sahatë, të njësim dhe hecim bashke, është në qejë, në kuptanë. Edhe aty, kushta, kuptanë. Kja unë në këmë shkutë dhe njësim e përshemu në kap gjeshe këtona që në Tanushën, Lid, Nisajnë, Dinoz, Kajnajnë, Skrëtec, Izvirë, në Livadë dhe të këve i merit, mundet të vendosin të tomi, okej, kemi fuqi, shkojnë e marë, marë, kemi bashkë, ale dhe këmë disa haturë. Kja bolë që njerëzit jo në bashke, bolë që njerëzit diskutojnë në qëtë, kjo është. Edhe këta disa pika për shumë që e kom të shikë, këta jonë nuk janë shumë, nuk kanë shumë kosto, nuk kërkojnë shumë organizim. Mirë se jemi. Gjithashtu. Na ja këlluëm, pa? Sukses. Po jemi edhe nga fillimi jemi. Marshin që tash është e para patur një gjeshkët e Tanushe, të një vote që jenë të gjeshkët. Në 7 gusht me ndoja, në 7 gusht, po më bërë një datë qëtë, nuk është në 7 gushti, unë e konë karapatë qëtu, e vizit të bojmë shpis ABC-s në manastin. Si e konë shutere, këtë nga kemi pasu në Vildan Fajt Gibrë në Karinisa, a ka qonë delegati i 5 pijet që 50 delegatë kanë qonë të ABC-ja në manastirë, edhe me ndohet të bëjmë një autobus edhe të shkojmë manastirë të vizitojmë kongresin e manastirë, shpire e ABC-së. Aty mund t'jede ma tepër, po rrasë e mirët pasan e shkruen të nga zelë të laptash, me ndohet aty numri kemë 50 vetë, si kanë qonë 50 delegatë. Kjo është veç një ndeje, ndërë për njeri unë tonë, se shumica dhe shumë dhe shumë e dini edhe ka lezuhet, po vështë ta lezojsh, edhe ta dish nuk është bolë kur nuk edhe demonstronë me dishka, nuk e bonë dishka. E ti bojmë një ndërë ati për shemu, plus komparapatë shumë që ti bojmë një plakë ati ose të gjamija në Rimnicë, saj e ka një shumë gjamija në Rimnicë,
ose multibohet një monument pak ma perfekt edhe pak ma i matë, multibohet që vendoset si qender është në reviste të kooperacija të fruatis ishte, aty mundohet, njeri unë e kemi kush mund të bojnë, aty natyrisht e kërkohet mjetë financiare që të bojnë në monument, po nuk është shumë problem për parë, nuk është shumë problem. Ani mas kësaj unë e kom parapat edhe mas kësaj e kom parapatun festen. Festa dikur në ditë në kushë, do më ta në prej 300 ditë, një atë ditë, po do më ta një ditë, 2, 3, e 30 ditë për shumë ditë e festa. Te festa kërkan perfekcionizm, kërkan angazhim të matë, kërkan njerës që ti e në nasje e virtu, pata imë, për shumë që ta bëjnë një fest mirë në rinjitë. Na e dimë se sa kushte kanë rinjitë, rinjitë s'kemi kushte asë pak ishë. Mirë po që bërë një shkatë mirë duhet e mundrosh. Edhe festa da i të kulminacioni këty dhe një tri gjana dhe qëka i bojmë, për shemë, dhe atëre dhe edhe do dihet gushti, festa e gushti për shemë në re, atëre kja i përmleth edhe festa i përmleth edhe këta një tri gjana i përmleth, naturisht do është me gëzim që da ki të muzikë, da ki të ushqim. Edhe unë e ku parapatë, për shemë që në fest mësisht marën pjesë gratë dhe fëmija. E to nun, por nga të nga bërë një të një të një të një të keshë. Te festa, në nga kemë në mëni, e në njësë. E sa një të kërë, o, o, kështë festë për gjithë, e, ishte festë sërvetje. Politike, nuk ishte politike. Nuk ishte politike, nuk ishte politike, nuk ishte politike. Jo, e që në njështë, nuk ishte në kretë, ata të një, kushë në duhe. Nuk e dhja më ti, ti u jetë i qove, nëse, kja në vratë, një të ti në më... Nëse, në mëtarojnë me programë si e ka borë të njës dajini, ani më të bojnë në farin e dhja u mirë ka dhe. Më të tejnë të nëzmi, anë e dhe. Nëzmi, anë e dhe. Nëzmi, anë e dhe. Më të tishtë e shuaj më të si shumë të tori këtë e. Festa në rinjës, unë në komendru të në rinjës, se citarë të të par kjo është mendova, edhe ai zgjidhet e problemin, zgjidhet me një gjenerator për rrymë, zgjidhet me... Këty fjallet e të rrëndurëtan, kjo iniciativ është shumë e mirë dhe ka një rëndësi shumë të mare. Titullin kësa iniciative kisha për tja vonë, dhe ashtu e kemi të shkruhet në tje, takimet e rekes. Dhe më thamë, të rinë gjallën takimet e rekes, edhe ashtu reka u shduk gati, njërë shtu ka, shpjeska, e të rinë gjallën, kjo është një si titull takimet e rekes. Mandej, shka do të bëhet në to takimet e rekes? Nuk më mërmine se nuk duhet shumë ndalimi dhe këto plakat për këtim. E dyta, unë me linje e bërshë, në këshimin organizativ të vjen personat të cilat pak janë pa thonë mosh, që nuk mund se këtu kalem nga reme. Nga reme në atë aspekt si të nëtë vrapohet, po që i koordinojnë punët. Këshimin një bërë organizativ dhe të vini personat të cilat veç më të kene autoritet dhe ne qiri që në marim organizimin e këtyre aktiviteteve qera. Gjeni Rufati kryetar, kryesues. Enis Jakupi, në kryetar. Ska jene në kryetar. Ismail Murati, në kryetar. Këtë bërë në kryetar, qeri. Murat Murati, vëstivari. Bardun Turmishi, diaspores. Servet, dhe gjë servet e una, Diaspora. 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 Jo të jasporës në i ato njëre, se sënë së në vëndime njëre. Jo, të në e të pëllarë. Këtu të jeshtë? Nësipë se një. Nësipë se një. Nësipë se një.
Ce aveți? Eu cred că am ieșit.